Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Kiara Tito është moderatore e njohur, e cila pas spektaklit më të famshëm në Shqipëri, pati një rritje të madhe të fansave. Në çdo postim që Kiara bën, pushton portalet e showbizit, por jo vetëm. Kiara Tito ka pak ditë që ka publikuar disa foto nga Tirana, por pak minuta pas postimit, ndjekësit më njëherë komentuan në foto, duke vënë pa barkun e fryer të moderatorës së njohur. Nga burimet të sigurta bëhet me dije se Kiara Tito dhe Luiz Zelli pritet të bëhen prindër për herë të parë, por nga çifti ende nuk ka ndonjë deklaratë mbi këtë çështje, ndërsa nga fotot e postuara nga Kiara, shohim mjaft komente të fansave të tyre që janë të bindur që Kiara është në pritje të ëmbël. Thank you.